Ishim e lojët olimpike Paris 2024 me finale në futbol për femra midis Brazilit dhe shteteve të bashkuara të Amerikës, në tërsa tashme do të ndryshojmë tërsisht atmosferë, pasi do kalojmë në Kosovë dhe do të diskutojmë me Gent Gjinin, avokatin e Fatjon Hajrizit. Zoti Gjini, faleminderit që jeni me mua. Ne kemi ndjekur për javësh dinamikat që lidhen me Hajrizin, por a e konsideroni një sukses ardhjen e trupit të Fatjon Hajrizit? Po, kjo është një sukses sepse dihet se shteti serb në makulacionet e saj propagandistike, qoftë nëpërmjet rrjeteve sociale, qoftë edhe nëpërmjet kanaleve zyrtare të qeverisë e cila Fatjon, çështën e Fatjon Hajrizit ka dashur ta politizojë dhe ta përdorë për qëllime politike. Në anë tjetër, vetë ardhja e trupit të Fatjon Hajrizit në Kosovë është sukses për neve, por në anë tjetër është një breg që na prekupon neve, sepse tani më duhet ditur shkosit të arsuit e vdikës, sepse posat që ka orë dhe akivoli mbyllës dhe janë bërë examinimet e misis ligjore të autoriteteve kosovare, të misis ligjore të tona, kosovare, ne duhet të shikojmë kontradiktat dhe mënyrën shkosit e vdikët e trupit të pajet të Fatjon Hajrizit. Dhe dhe duhet të kuptohet se në qëfar mënyrën, në qëfar kohë dhe në qëfar vendin ka vdikur. Këto e përcaktojnë ekspert tonë, si janë akredituar dhe punojnë, në mjekësinë ligjore, për nënën tjetër ne sigurisht do të kërkojmë edhe mjekësinë ndërkombëtare dhe çështje të informimit të Oleksit, sepse vetë mënyra ekspertizë të një misioni të kompasio Oleksit ta përcakton të kohë në sakt plak dhe mënyrë e shaktimit të plak dhe ke pusit të Fatjon Hajrizit, gjithë dhe ende imi në optikën e supozimeve, dhe sa nuk vërtetot të shka zyrtore dhe të nasi në mënyrë faktuar, në mënyrë materiale, në mënyrë shresa, se shfar mënyrë ka marrë plak Fatjon Hajrizit. Çfarë kontributi ka shteti i Kosovës në këtë procedurë, pra në procedurën e ardhjes së trupit të Fatjon Hajrizit në Kosovë? Kjo them drejtën nga prizmi jam, prizmi im si avokat i kyçur në këtë çështje, sepse ka qenë një avokat tjetër i cili ka marrë guzim të shtetëror në Serbi, duke e ditur që shteti serb nuk e njeh palën kosovare dhe nuk e njeh licencën një avokati kosovar që të operojë dhe të përfaqësoj çështjet e tillë për të zbuluar fatin e Fatjon Hajrizit. Në anën tjetër, shteti i Kosovës ka qenë indiferent, mos të themi kushtimisht ignorant, sepse vetë mënyra e reagimit të qeverisë kabinetit nga zyrtarët më të lartë të shtetit e të quajtur me epitetin negativ për figurën dhe autoritetin e Fatjon Hajrizit si një kriminal, kjo e nënkupton se këtu shteti i Kosovës nuk don të involvohet dhe me një mënyrë është përzi në punë të drejtësisë dhe ka krijuar antagonizma në popull, sepse Fatjon Hajrizit gëzon respekt në popull, por në anën tjetër të taquash dikon kriminal nga bosë e figura të larta shtetërore si zakonisht kryeministri i Kosovës, kjo është e papranueshme se në diktaturë, në kod penal, në çdo diktaturë bashkëkohore, nuk nifet terminologji e përdorur për një person kriminal edhe pse ka vuajtur dënim për vepra të caktuara. Sepse ekziston terminologji që duhet të jenë më të kujdesshëm zyrtar publik, është terminologjia recidivist për sërish vepra penale burgosë ose njëri me të kaluar të mira, po kriminal është etiketim dhe njollose për figurën dhe personalitetin e familjes së Fatjon Hajrizit. Nesër është ceremonia mortore e ti, po a janë kryer të gjithë ekzaminimet e nevojshme sa i takon trupit? Me ato informacionet të cilat kemi në teren, vetë bashkëshortja apo personja që ka jetuar, ka bashkëtuar me Fatjon Hajrizin, zonja ka deklaruar në përmjetëve sociale dhe janë zyrtarisht të potencuara fjalët e saj, se trupi i Fatjon Hajrizit është shumë i dëmtuar. Në anën tjetër, duke ditur që shteti i Shqipërisë është antar i Këshillit të Evropës dhe gjykata ekziston në këtë mekanizëm, në këtë fushë veprim, në rast se është dëmtuar jashtë mosë dhe vetë fakti i vonesës për mos sjellje të trupit të Fatjon Hajrizit në kohë të caktuar të arsyeshme, kjo e bën që shteti i Shqipërisë duhet të involvohet patjetër në mekanizëm ndërkombëtar dhe të arsyeshëm një rezolut, sepse shteti i Serbisë ka luajtur me ndjenjat e kombit dhe ka dëmtuar trupin e Fatjon Hajrizit. Në anën tjetër, ne kemi edhe Ministrishën e Punëve të Qarqes të Kosovës, e cila deklaron haptazi se këtu duhet të involvohet edhe mekanizmi ndërkombëtar. Atëherë mekanizmi ndërkombëtar duhet të jetë një mjekësi ligjore më ndërkombëtare, më objektive, të shikojë shkaqet e arsyet e vdekjes të Fatjon Hajrizit. Të paktën nga ajo që shkruhet në letër dhe dihet zyrtarisht, nga se ka ndërruar jetë Fatjon Hajrizit? Pasi që familja ka identifikuar nëna përkatësisht trupin e pajet të djalit të tij Fatjonit, tani më është kryer rezultati mjekësisë ligjore me urdhër të prokurorit. Tani duhet të shikohet çfarë është arsyet, sepse gjithmonë kur cilët një trup i pajet nga një shtet i huaj në shtetin A, ku do të mbarosë Fatjon Hajrizit, duhet të cilët foto dokumentacione dhe shkosh të dikës e ti.
Në anë tjetër ne kemi një ekspertizë të tashme mjekësisë dëgjore të autoriteteve tona kosovare ku do të shkojnë shkuas të vdekin. Nësë rrasë se ko kontradikta, kundër thënje, antagonizet të mesh në mjetë tyre, atërë pa tjetë du të nivellot faktori dokumentor dhe kjo do të shfiqe një trup tjetër të involvohet dhe të përcakton shkuas arsyet, por dhe mënyrën e vdekës e ti. A përfundon këtu misioni juaj, apo do kërkoni deri në fund drejtësi? Këtu misioni jo nuk përfundon, sepse duke ngritur një paralele sepse duket në shqiptim parë si pak më absurde, pa logjikshme, derisa shteti i Afrikës së Jugut ngret një padi në gjykatën dëvendëtor drejtësisë në OKB për çështjet e makrobe të shtetit izraelit që ku popullit i palestinës përskutohet, atëherë ne kemi edhe një arsye më të madhe, sepse vetë kushtetua Shqipërisë përcakton që pasi që jemi na me identitet shqiptar dhe kushtetua Shqipërisë ozotohet që ti mbroj popullonin shqiptar kudo që janë, atë do të kërkojnë që Shqipëria të ngritë një rezolutë, qoftë në Këshillin e Evropës, qoftë në anëtar në Këshillin e Sigurisë pasi është anëtar në OKB, që ta shtrojë si diskutim këtë çështje dhe të kuptojnë shkos arsyet e vdekjes për pjatë të cilë të kënë fatarin, sepse janë dilema tani më, ende nuk dje shumë zyrtare, sepse një pjesë e popullatës edhe analizëve në Shqipëri, pasi që kam dëgjuar se unë rezervohem, se plasë në fakte, njemi avokat në që të tila, diku sot se gjashtënave është vrorë një policër, për nëmën tjetër, unë me ato sa kam fakte, nuk konsideroj që Fatmirezi ka vrorë një policër, për gjashtënave është vrorë. Kjo është enigmatike misterioze, po du të vërtuar dhe shqipën faktit në situatë të tila. Po pse, për qëfar arsye më të kënë vrarë autoritetet serbe Fatmir Hajrizi? Nëse pra Fatmir Hajrizi nuk është se ka vrarë një policë serbë, për çfarë arsye është mund ta ketë bërë këtë veprim? Po këtu jemi pak të ndikëpuar dhe të rezervuar, sepse duhet ditur se në shtetin e Serbisë përkatësisht prokuroria ka barabargosur dy persona, është një blogere, një fshirë në Instagram, është virale dhe është një taksist i cili është tani në qendrën e paraprodhimit dhe në vujtjen e dënimit dhe unë do të shikohet si avokat kyçimi në zyrën e ndërlidjes të BES, ambasadorin e Kosovës i cili kemi dhe mekanizma të tjera të shikojnë në të flasë me prokurorin se në qëfar mënyrë, në qëfar në thonë lidhën këta persona në Fatmir Hajrizi. Duhet shifën planet, sepse tani mërë që shqeri sërbis ka dërzuar arkivore dhe trupin e pajet Fatmir Hajrizi, ta një presim mjekësim një gjore, zyrtore, që shikon shkuasë dhe arsut e vdikës e ti, në në tjetër shifën që do të ketë kontradikta dhe antagonizma në examinimit e plako që të cilët i ka marë Fatmir Hajrizi, edhe kjo nga rezultat zyrtore të cilët do të cilën për trupin brojtës avokave, ne du të darë menë që drejtë, çfarë mekanizma dhe procedura ligjore duhet të ndjekim në hapat e mirë. Pra, sa e vështirë është të zbardhet e plot kjo ngjarje, duke qenë se bëhet fjalë për një shtet si Serbia dhe dihen marrëdhëniet që kanë me shtetin kosovar edhe të gjithë predispozitat që ata mund të kenë ndaj shtetit të Kosovës për zbardhje një ngjarje të tillë kaq sensitive. Po në praktik është pa precedent, është pa pranueshme një gjë e tillë se çka ka bërë Serbia me një trup të pavdekur të luar me ndjenja kombëtare, me ndjenja të kombësisë shqiptare, me ndjenja të familjes, sepse një trup, posa që konfirmohet se vetë ministri i punëve të veshme dhe vetë aksioni organizuar nga policia serbe për mënyrën e kopjes dhe izolimit të Fatonit dhe mënyrën e bisedave, kjo në kupton që ne duhet kyçemi dhe të kuptojmë së familje që farë të thonë është bërë Fatmir Hajrizi, që edhe nuk kemi rezultate konkrete zyrtare, por në në tjetë kemi propagandë sërbe, ku kësaj qështë mundon të japin kajet dhe motive të dryshme, ku tani më ishtë mandat i kemi edhe deklarimin e prezidentit të Bosnjës, ka krajina sërbe, ku të garonë se këtu kjo qështë është diçka më e madhe se çka pretendohet, andaj ne duhet dimi të rezultatë të presim rezultatë zyrtare, se çka po ndodh me trupin e Fatmir Hajrizi, që ka janë të gjetrat dhe të dalim me qëndrime më profesionale, çka do të djekim hapat ligjore. Se ka vonuar kaq shumë procedura e ardhjes ose më saktë mbërritjes së trupit të pajet të Fatmir Hajrizit në Kosovë? Po, Komenta Evropiane, pasi Spola Sert është antar dhe kontraktuese në shkrimin të komentave evropiane dhe antare e mekanizmave të trupave regjionale dhe kompon, neve në ashtynë qopë si Kosovë, qopë në anën tjetër si Shqipëri, që të kyqim dhe të ashtem si rezolut se është vonuar dhe pse të dhemi kushtimi është bërë eksperiment me trupin e Fatmir Hajrizit, dhe sa kemi një deklarim të shoqës e ti bashkëtesis, dhe më dhe ka qenë dikush që ka bashkëtuar që e fejuar me Fatonin, a e vetë të deklaruar një drejtës fjole se trupi i Fatonin është dëmtuar jashtë masë. Andaj kjo në ime në ashtu në prekupon dhe amre gosë që du të gjejmë kopa digjore edhe vendurë, po edhe vendurë dëkontore, se du të shtira mjetet. Andaj, ne kurajojmë Ministrinë e Punëve të
drejtësisë dhe Ministrin e Punëve të Jashtme që të gjejnë modalitete, po qoftë edhe ne si avokatë të kyçeve dhe të kërkojmë ndihmë nga pala shqiptare dhe të kërkojmë një ndihmë në fshatin ndërkombëtar se çka është bërë dhe në çfarë mënyrë është brapa Tanaris. Po familjarët e Faton Hajrizit, si e kanë parë ngjarjen dhe çfarë ata do bëjnë në vazhdim? Do besojnë gjithë punën aty të avokatëve apo do e ndjekin dhe në mënyrë individuale këtë ngjarje? Ne ju themi të drejtën para mish kemi shkruar ndjodhën e partnerësisë e neglizhencës të shtetit të Kosovës të mos kyçjes të zborës për figurë dhe personalitetin e Faton Hajrizit. Në anën tjetër ne jemi ndihmuar nga pola shqiptare, siç e kemi kërkuar qoftë nëpër kanaleve vendore, regjionale, ndërkombëtare, por ne me Shqipërinë na lidh edhe një pjesë më e tepër se e kanalit zyrtar ndërshtetror se është ideali kombëtar. Pola shqiptare e Shqipërisë tu ka qenë shumë indiferente, të themi kushtet ignorante, sepse nuk është kyçur me palën sërbe, se pala sërbe me palën shqiptare, gjithsesi me palën shtetit të Shqipërisë janë të njohur marrëdhënie diplomatike ndërshtetërore dhe vetë është dashur të kyçur ambasadën e Shqipërisë të flet me ambasadorin, të flet me ministrin e punëve të brendshme apo të jashtme të Serbisë, edhe të kuptohet rezultati sepse luhet në çfarë mënyre kjo punë ka marrë hop tjetër dhe ka e tjetër në anën tjetër, pse Shqipërisë duhet të involvohet edhe në rrafsh tjetër, sepse nuk mjafton vetëm tani pse është sjell tupi Fatonit dhe të zbulon ekzaminimet dhe të konstatohet mbyllur çështja, sepse tani shifën se pak a shumë do të ketë kontradikta e mjesisë ligjore të autoritetit të Kosovës, mjesisë ligjore të autoritetit të sërbe, se çfarë janë kontradikta, në çfarë dhe thonë është bra Fatonarizi. Andaj, involvimi i faktorit dëkomtar, du të bëndë më të qasme dhe më të objektive shkoqet darësi dhe pjekës të Fatonarizi. Kë bëni përgjegjës ju për këtë ngjarje? Unë një fatë? Kë bëni përgjegjës ju për këtë ngjarje? Përgjegjës nuk kemi që kënë të bëjmë, për duke u thirë në fakte konkrete prekse materiale, pasi që Fatoni është lajmëruar në shtetin e Serbisë, dhe në momenti këto ka deklaruar se kërkon mbrojtje dhe ndihmë nga pala kosovore. Në anën tjetër, unë kërkoj që të zbartë çështja dhe zbulohet e vërteta se Faton Hajrizi konsideroi me ato që kanë kuptuar dhe shqipën fakt se ky nuk është që ka vrarë një polic serb, por gjatë shtënave, gjatë izolimit dhe mënyrës të organizimit të policisë me 400 forca drejtim të Faton Hajrizit, kuptohet gjatë shtënave ndoshta është vrarë, por do të kupton rrethonat e faktit nga pikësia ligjore dhe rrethonat e faktit gjatë ditëve në vim. Ju më herët në një intervistë për Radio Televizionin Shqiptar, keni thënë që do padisni për shpifje qeveritarë të Kosovës, a i qëndroni ende këtyra akuzave? Por në tjetër nga familja e Fatonit për kastisht vlojë, Artoni, neve nga ka dhënë një autorizim për ta shruar një problematik dhe për të zbonë të qështën në kanone gjithësore, dhe vetë parashtimi padis në gjykota, për personat të zyrtarëve publik më të lartë të shtetit, zëvendës kryeministe e personat të Ministrisë së Drejtësisë dhe personat tjerë që mbartin betë publik, shtatuar dikën kriminal, pa pasur argument dhe të kryesh antagonizma dhe përçarje në popull, derisa diktatura jonë nuk një që ta quash dikën kriminal. E në anën tjetër, për të qenë, për të anjëllosur një person, kushtimisht të themi, mund të përdorësh terminologji të tjera, i bukëbozër, recidivist për cilësi veprave, kjo e të quajtur kriminal, kjo na shpi neve dhe sigurisht ditën vim, posa që të vjen vlogu i Fatonit Artoni në gjykat të Prishtinë të parashtojnë pati, në të kërkojnë nga akterët më të lartë publik të zyrtarve, që të zbrasin nga fjarët dhe të kërkojnë folje dhe të familjes Hajrizit i japin një kompensim se satifikacion moral dhe material për fjarët dhe lishimit të cilat i kanë përdorë në drejtim të denigrimit të figurës dhe autoritetit familjes Hajrizit. Me qenë se kjo është ajo që ju kërkoni dhe ju po thoni që do kanë hedhur disa akuzën da e Faton Hajrizit të cilësuar si kriminal në një kohë që nuk është, por për ata që nuk e ka njohur gjatë kohës që a i ka qenë gjallë, kush është Faton Hajrizi? Ose më sa kush ishte? Figura dhe personalitet Faton Hajrizit për një spektër dhe një klasë të populatës shqiptore dhe për mua normali që jam aty, është një figurë heroje, sepse vetë epiteti i të dhënit hero për një figurë si personalitet i Faton Hajrizit për të rekrutuar në ushtrinë qeveritare të OÇK-së, sepse vetë kishte deklaruar një emision në një televizion të Kosovës. Ai ka kërkuar që gjithmonë të jetë në krah të popullatës shqiptare pa të lëvizjes të ushtrisë qeveritare të Kosovës në kundër regjimit dhe sistemit jugoslav për sfasimin etik të popullatës shqiptare. Unë konsideroj se figura autoritetit personalitet të Fatonit është hero dhe duhet të mbetemi si një hero.
në anë tjetër janë persona që mundon të bartosin figurën e autoritetit në fatorialisë duke shpikur dhe duke dhënë teori konspiracionistë se është një shpion dhe një agent, pa pasur argument dhe fakte të tjera. Andaj edhe për ata persona ne do të vëzim pati të kuptojmë në gjyq dhe në seanca të të kërkojmë, si sigurisht edhe për ju të dhja qatë, në qëfar mënyre dhe qëfar në thonë kënë zhjetë që është, apo të figura e fatarit është një shpion. E në anë tjetër është hero, ku edhe unë si avokat pajtona që është një hero i tipit të veçantë. Me mbërritjen e trupit të fatonarizit në Kosovë dhe më pas edhe me dërgimin e ti në banesën e fundit, cilat janë hapat që ju do ndiqni? Tani më rezultatet zyrtare janë konfirmuar dhe presim dokumentacionin që dërzohet avokatit ka shkuar në teren se është një avokat i cili ka marrë guxhilin dhe është për të përshafuar guxhilin dhe vullnetin e tij se para sa vjen në kanion, para Kosovës dhe avokatit ne nuk kemi licencë, nuk mund të operojmë për të kuptuar përfaqësinë dhe procedurat se ku ndodhet morët dhe marrë veprim juridike. Në anën tjetër, pasi që një gjë e tillë është konfirmuar, vetë nëna e fatonarisit ka identifikuar trupin dhe me urdhë të prokurorit është identifikuar trupin, atëherë janë kryer obduksionet dhe rezultatet preliminare të ekzistojnë ligjor, ne presim rezultatet finale, kuptojmë se çfarë mënyrë çfarë do të thonë është vrarë fatonarisi, por dilema e rrezikshme, konspiracionet janë atë se kemi të bëjmë me trupin e fatonarisit. Qartë. Zotë Gjini, faleminderit shumë që ishit me mua në këtë komunikim. Besoj që në ditën e vim do kemi të tjera komunikime bashkë për të zbardhur më shumë detaje rreth kësaj ngjarje. Faleminderit shumë.